إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثةٍ بدعة، وكل بدعةٍ ضلالة، وكل ضلالةٍ في النار. Allahun e lavdrojmë, ata e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë e falë kërkojmë, kërkojmë mbrojtje të Allahu Azze ve Gjellë nga të këqijat e shpirtëve dhe veprave tona, atët e cilën në uzën Allahu nuk ka kush që humbë, ndërsa atët e cilën e lënë në humbje, nuk ka kush që uzën. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet asë kush me të drejt përveç Allahu ti cilë është një dhe nuk ka shakë. Dhe dëshmoj se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem është rob dhe i dërguar i ti, po aqa me shira bekimet e Allahut Azza wa Jalla qofshin mbi të, mbi familjet i të ndershme, mbi shoktet i besnik dhe mbi gjithat ata që të përsëritin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. S'ka dyshim se fjala më e drejtë dhe më e vërtet është fjala e Allahut Azza wa Jalla, ndërsa udhëzimi më i mirë dhe më i plotë është udhëzimi pejgamberit tonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa vepra më e keqe dhe më e shëmtuar është ajo shpikur në fe, nga se çdo shpikje në fe është bidat risi, e çdo risi që në humbje, e çdo humbje që në zjarr të xhehenamit, Allahu na mbrojt neve dhe juve prej tij. Vëllezër të nderuar, e këshilloj veten dhe juve t'ja kem frikën Allahut Azza wa Jalla me një frikë sinqert dhe mos vdesim ndryshe vetëm se duke qenë musliman. Një vërtet e pa kontestuar për muslimant është se kushtetuta jonë është Kur'ani, libri në të cilin ne gjejmë qetësinë dhe prehje shpirtërore, libri në të cilin ka nxitje për veprat mira, kërcënim për të larguar nga veprat e këqija, në tokë ka këshillë, në tokë ka zgjidhje të problemeve e kështu me radhë. Dhe se cili prej nevoje se vetë e gjenë vetën në Kur'an. Dhe une kam zjedhur sët me folë në lidhje me ajetin kuranor, që në shpesh e dëgjojmë prej gjallarve tonë duke lexuar në për namazet e tyre, e që realisht është këshill edhe për kujtim për neve, ku Allahu Azza wa Jalla po na drejtohet të gjithë duke na thënë: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها تسيت كني بسوار كني أفريقنا الله عز وجل ذكو يدس دوني تشكفو بفراني برنيسر تشكفو برقادتني برنيسر ذا برسريد براب الله عز وجل ذثت كني أفريقنا الله nga se Allahu Azza wa Jalla është i gjithdijshëm për atë që veproni. Në këtë jetë të shkurt, mirë po shumë dhe më thëns, Allahu Azza wa Jalla po na drejtohet me thirjen: o ju të cëtë keni besuar, o ju të cëtë keni pranuar Allahun për Zot, Islamin si fet juve dhe Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem si pejgamber, o ju të cëtini për ullë dhe i bëni sejtë dhe Allahot, Azza wa Jalla dhe nuk i nështrohoni dhe për ullë një askujt, të dhe përveç Allahot, Allahu po në drejtohet me emrin o ju besimtar. Thjesht o ju besimtar, duke dasht Allahu Azza wa Jalla me këtë thirrjet me ndërën, në të regon në realitetin që jemë, se jemi besimtar, kemi besuar Allahu dhe pejgamberit dhe Koranit. Mirë po, është thirrje nderi, e cila pasaj ka dhe obligim, duke dhe dashmë në thonë se këtë që vjen pas kësaj thirje është të blingim për juve, dhe nuk mjaftën të dëshmuarit si jenë besimtar me thonë besojnë me zemër
e mos ju përmbasht urdhrave dhe thirrjeve që Allahu Azza wa Jall i cek në vazhdim. Thjesht është thirrje nderi, mirë po është edhe thirrje obligimi, se thjesht nuk ka iman pa vepra, nuk ka iman pa punë, nuk mjafton me thonë besova me zemër, e mos ju përmbasht ati besimi që ne beson. Wal tan ittaqullah, keni frikën Allahu Azza wa Jall. Kjo këshill që Allahu Azza wa Jall ja ka dhënë gjithë njerëzimit, prej të parit deri të fundit, ja ka dhënë edhe pejgamberit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ja ka dhënë edhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam besimtarve, ittaqillaha haythu ma kunt, ki frikën Allahu Azza wa Jall kudo që ti jesh. Thjesht ki frikën Allahut dhe dënimit ti, dhe mes teje dhe dënimit Allahut Azza wa Jall bën buroj që të shpëtosh prej atij dënimi dhe atij hidhrimi të Allahut Azza wa Jall. Përmbaju urdhave të Allahut Azza wa Jall duke i zbatuar ato, largoju ndalesave, se këto janë devotshmëri. As po thot Aliu radiallahu ta'ala anhu, kura ka komentuar se çka është devotshmëria, ka thonë se devotshmëri është njeriu me bë veprat mira, duke ditur se ato janë veprat mira, duke shpresuar në shpërblimin që Allahu Azza wa Jall ka përgatitur për ato veprat mira. Mirë po dhe duke i larguar mëkate dhe veprat të këqija, duke ditur se ato janë veprat të këqija, dhe duke pas frikë dënimin të Allahu Azza wa Jall për ato veprat të këqija. Keni frikën Allahu Azza wa Jall, wal tandhur nafsun ma qaddamat li ghad. Shikon se cili për jush çka ka përgatitur për nesër, për nesër. Le të shikojmë. Jo vetëm shikim kalim thazë. Shiko, medito, planifiko, vepro. Shikoj veprat tua të mira se çka ke prej tyre, çfarë bagazhe ke prej aty në veprave të mira dhe ka mungesë në to. Shiko anën tjetër të mëkateve tua dhe sa je duke bërë mëkate, e krahaso mëkate tua me mirësitë e Allahut Azza wa Jall dhe pyete veten sa përkojnë këto mëkate me falënderimin që duhet mja bë Allahut Azza wa Jall për mirësitë që na ka dhënë. Mirë po, Allahu Azza wa Jall po na thot shiko. Puna e parë shiko, nalo, medito. Jo siç ne domethënë vazhdimisht veprojmë. Jeta dinamike, vazhdimisht duke vërapuar, në shkollim, në punë, në karrierë, kalojnë muajt, kalojnë vitet, kurëshe njeri ka bërë 50 vjetë, edhe kurëshe s'ka pas kur me që gjishtin në kokë, me mendu, edhe me shiku, qka ka bërë, qka po bërë për nesër. Për nesër, po thëtë Allahu Azza wa Jall. E ka fjallin për nesër për ditën e gjykimit, kur të takohë me Allahu Azza wa Jall. Mirë po ka thonë nesër, së shumë afer. Kullu atin qarib, çdo gjë që vjen në është afer. E afer për njeriu, më afer se vdekja nuk ka asgjë. Edhe kur vjen vdekja, për të është bërë kiameti. Mirë pa Allah, Azza wa Jall për e quan afer. A realiteti njerëzve është ndryshe. Innehum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Thotë Allah, Azza wa Jall për disa njerëz, ata e shohin larë këtë punë, ndërsa ne e shohim që shumë afër. Edhe e shet një plak 60 vjetë, 70 vjetë, ka dalë penzi, edhe kur t'ja qësh planet ati, ta mërmenja që ku me jetu jetën e nuajt 1000 vjetë. Se dhe një gjore se Allah Azza wa Jall kalon një gjenë jetë, kur të vjen këtë mosh, jetë duke shkuar ka përfundimi, atër, se s'mendon, mu përgadit për nesër kur t'akosh me Allah Azza wa Jall. Wa taqullah, Allah Azza wa Jall po na thot, prap kemi frikën e Allahut Azza wa Jall. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Keni frikën e Allahut Azza wa Jall, se dini se Allahu Azza wa Jall e din çdo gjë që e veproni. Çdo gjë që e folni. Çdo gjë që e mendoni. Innahu ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur. Allahu Azza wa Jall e shahat se ti mendon se vjedh me synin tënd dhe nuk e sheh askush. Mirë për e dinë dha që duke e fshirë në zgjoksat tua dhe në zamrën tënde. Wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Ne kemi krijuar njeriu dhe e dim aja çka i përshpërit në zamrën dhe në gjoksën e tij.
Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith kutsi ka thonë se Allahu po thot: O robët e mi, unë ja u regjistroj veprat e juaja, ja u ruaj ato dhe do t'ju ballafaçoj me to nesër ditën e gjykimit. Faman wajada khayran falyahmadillah. Kush gjen punë të mira të falenderon Allahun azza wajal. Ndërsa kur gjen diçka tjetër, mos të akuzon askën tjetër përveç vetes së tij. Thjesht mos të akuzon askën përveç vetes së tij. E dietarët e Zotit të nderuar në formë gjenerale thonë se ky ajet është ajeti bazë për llogaritje që njeriu duhet mja bë vetes së tij. Thjesht njeriu ka nevojë kohë pas kohë mja bë llogaritë së vet, punëve të veta, veprave të veta. Ashtu siç na ka mësuar Omeri radiallahu ta'ala anhu kur ka thonë: "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Llogaritni veten para se më llogarit dikush. "Zinu a'malakum qabla an tuzanu." Peshoni veprat e juaja para se më u peshu dikush tjetër. Dhe përgatituni atë ditë kur do të dilni para Allahut azza wa jall, kur nuk do të keni përkthys mes neve dhe ti, dhe të shikojmë nonën e djathtë dhe nuk do të shohim vetëm se veprat që i kemi bë, dhe shohim nonën e majtë dhe nuk kemi vetëm se veprat që i kemi bë, dhe thjesht shohim përpara dhe nuk kemi vetëm se zjarrin. E thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Keni frikë zjarrit të xhehenemit edhe me një gjysmë hurme. Mirë po, është një realitet vëllezër të nderuar se s'ka ndodhur ndoshta në asnjë ajet kuranor që Allahu azza wa jall me përsërit njëjtën ajet: keni frikë Allahut, keni frikë Allahut. O ju që keni besuar, keni frikën Allahut dhe shikoni çka po përgatitni për nesër, keni frikë Allahut, nga se Allahu azza wa jall është i informuar dhe dinat që keni vepruar. E thonë dietarët se pse është përsëritur devotshmëria: keni frikën Allahut azza wa jall dy herë. Realisht në parim gjërat përsëriten për disa arsye, për disa urësi, që ato të mahen mend. Një pej arsyve përsëriten që njerëz t'i kapin dhe t'i memorizojnë ato, t'i mojnë mend. Përsëriten për shkak që njeriu të kuptoj se sa të rëndësishme janë, nga se realisht vetëm gjërat më rëndësi përsëriten. Mirë po, dietarët kanë thonë konkretisht është përsëritur dy herë kjo këshillë në këtë ajet, më e treguar se njeriu kur të llogarit veten duhet me llogarit veten para se me bë veprën. Çka të bë? Pra të kanë thonë dietarët, prej menqërisë njeriu është me ditë çka po han, me ditë çka po pin, edhe me ditë kam me kanë po shoqërohet. Me ditë çka po han, apo han halal apo haram, me ditë apo pin halal apo haram, me ditë apo shoqërohet me një shok të mirë, që në greka e mirë, ato zëmë të mirë, apo atë këdhere nga devijimi. Thjesht me llogarit veten, a me pas frikën Allahut azza wa jall, para se me bë veprën. Mirë po, me llogarit veten edhe njëherë masi që të ke bë veprën, e me pas frikën Allahut azza wa jall se çka ke bë. Qofse ke bë mirë, falendero Allahun azza wa jall. Qofse ke bë keq, këtë dynjo Allahu azza wa jall ta ka dhënë dhe një derë që mu pendu, mu këthyte Allahu azza wa jall, para se me ardha e dita që nuk kam mundësi as të pendohemi, as të kthehemi, vetëm nda mbetet aja që në ka thonë Allahu azza wa jall: mos të akuzon njeriu vetëm se vetën e tina. E lusim Allahu azza wa jall që të në bëmë për e tyre që e kemë frikën Allahu azza wa jall, para se me vepru. Mirë po, dhe në qovë se eventualisht bëjmë në mëkat, pendohemi, nga se pendimi është një mëkatë që kanë kaluara, dhe thjesht pendim është njeriu edhe vetëm me ndjekje çardje për mëkatet që ka bërë. Aqul qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahman ar-rahim, malik yawmiddin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Do të ndëruar edhe të kanë hyrë në parë se me të vërtetë jemi të jetu një jetë dinamike ku për çdo herë
dhe më thonë paracitën probleme dhe sfida edhe krizat e ndryshme. Mirë po, një fakt që në shqetësën për një kohë gjatë, neve si musliman, është se sarë paracitët një problem që ka të bëjnë me islamin, qofta e shami, qofta e gjami, qofta aja namaz, qofta aja mësim besim shkolla, thjesht aktivizohen njerëzt me folë kundër kësaj teme, edhe me ba lej-lej akuzash dhe intrigash, sa është më qudit, a është realisht që kjo bindi qytetarve, apo është atmosferë e toksinume prej njerëzve, beturinat sistemeve të kaluara, matrapazve të manipuluar dhe të shantazhuar, e që unë besoj që kjo është e dyta, se nuk është bindje e poplit tonë. Thjesht, ne jemë shumicës muslimane. Ne, nonat tona, gjyshet tona i kemi pas të mbuluara, pse të nëveritemi për diçka që ka është tradite jonja, duke ashtuar kësaj, se realisht nuk është çështja shamis diçka vullnetare, fakultative, bën, zbën, edhe me bo, edhe me pas mi, mëse pas kodert, është obligim, është farz, ashtu si që është farz me fal njeriu namazin, ja ju e nebi jo, kulli e zvajike, o benatike, o njisa il mu'minin, ju dnina alejhinne min gjelabibihin, dhalika adna yu'rafna fala yu'dhain. O ti pejgamber, thuaj grave tuaja, vajzave tuaja, grave të besimtarve të mbulohen dhe të vendosin shami. Kjo është më afër të nifën si janë të gratë të ndershme dhe të mos ngacmohen. Thjesht prej pejgamberit sallallahu alejhi wasallam drejt ditës së sotit. Është çështje që ka konsenzus, që është farz gje punë, dhe nuk e nëpohon këtë çështje vetëm një njeri i cili është ignorant, apo i dalën pe feje, se me qenë besimtar, me mahu këtë obligim më ka, së pashkohet edhe imani, edhe me mahu këtë çështje. Mi po thash, gjdo herë të më thonë, kur qelet në një temë, si çështja shamis thash, që është të më thonë kërkesë e bashkisë islame më dërvite, që gjdo gjë që vjen desh edhe me lirin fetare, që është garantuar me kushtetut, thjesht njerëzve t'ju afrohet kja drejt dhe mos senuat me ullzime, ndër ullzime, kështë më radhë. Nga se radhisht kërkush në këtë fëshat nuk po kërkan mi obligu di kam me mbulu. Mirë po të navjepen drejtat, aje që t'i dënë mu mbulu, si aje që ka dëshirë mu zhvesh. Kaq? Mirë po, këta cëtë tani flasin kundër kësaj çështje, nuk kalon drejt kafshve e njerëzve të devijuar pa mbrojt, mirë po kur vjen fjala për një simbol të ndërshmërisë, një simbol të islamit, një simbol tradicional, aktivizohen thuse ka ndodhë kiameti. Mirë po thash, nuk po kërkojmë më tepër se ato drejta që i kanë pakicat tona muslimane në vende ku ka është burimi i kësaj demokracie dhe kësaj laiciteti. Thjesht pse me arë çështja në vendin tonë, me arë puna mi kërkuar drejtat elementare. Me të vërtet, kjo është shqetësuese dhe shpresojnë Allah në Azogjel që të uzën poplin tonë, udhëhecat tonë, që këto sfida të kalojnë dhe mës na i përsëritin këto shqetësime ko pas kohë, duke lutur Allah në Azogjel të ruan familjet tona nga çdo keqe dhe neve dhe të na falë neve dhe prindërve tanë. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik 'ala Muhammad wa 'ala Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkaha anta khayrun man zakkaha anta waliyyuha wa mawlaha. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها وما يقرب إليها من قولنا وعمل ونعوذ بك من النار وعذابها وما يقرب إليها من قولنا وعمل اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون